Thotë autori, unë i lutëm Allahut, më bujarit, zotit të arshit më që të kujdeset për ty në këtë botë dhe në botën tjetër, që të të bekoj ku do që tjeshe dhe të të bëj për atyre që janë falim kur u jepet, të duruar kur së dhe që të kërkojnë falje kur bëjnë nga bime, sepse në të vërtet, të të treja, janë shenja të lumë të Pra autori, bashko në këto para thënjën e ti, dhënjën e dobis me e duas për nëzënsin. Edhe kjo është prekëshilimit të sinqertë që të lutesh për nxënësin që të ketë sukses dhe që bësh ti bësh dobi atij. Dhe s'ka dyshim se nëse Allahu e pranon këtë dua për nxënësin, ai ka për qenë i lumtur. Fjala e tij dhe të të bëj prej atyre që janë falimderues kur u jepet të duruar kur sprovohen dhe që të kërkojnë falik kur bëjnë gjuna, sepse këto tre cilësi janë shenja të lumturisë. Nëse besimtari tregon kujdes për këto tre cilësi, atëherë është arritur lumturia për të, sepse ai e falimderon Allahun për atë që ai ka dhënë. Duke zbatuar urdhrat e tij dhe duke braktisur ato që ai ka ndaluar, edhe nëse bën gjuna, kërkon falje dhe pendohet tek Allahu. Kështu është çështja e besimtarit. Nëse jepet, falimderon. Nëse sprovohet, duron edhe nëse bën gjuna, kërkon falje. Prandaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është e çuditshme çështja e besimtarit, se me të vërtetë e gjithë çështja e tij, është mirësi për të, e kjo nuk është për askënd tjetër, përveç besimtarit nëse i vjen ndonjë një begati, a i falem edhe kjo është mirësi për të, edhe nëse godit ndonjë në sprov, a i bëndurim edhe kjo është mirësi për të. Kjo është dhe që ka besimtari, që të falem dhe rojë Allahun kër është në mirësi dhe begati, me shëndet edhe mirë qënje, me mirësin e islamit, me mirësin e fëmive, me mirësin e pasurisët të tjere të tjere. Pra, a i duhet ta falemderoj Allahun për ato mjërësi duke ju bindur urdrit të ti dhe duke braktisur gjera që a i ka ndaluar. Ky pra është falemderimin, ka thënë i lartësuari. O familje Daudit, bë një për Allahun. Sebe, 13. Do me thënë, ti bindet urdrave të ti, të qëndroj lark nga gjera që a i ka ndaluar, të shpenzoj mirësit në bindje ndaj Allahut Subhanahu wa ta'ale, dhe kur i bien fatkesit si sëmundje, vdekja e djalit apo të afërmit e tjer, ai duron dhe shpreson shpërblim. Nuk pikëllohet, por e mban veten. Nuk godet faqet, nuk i shqyjn xhepat, nuk bën thirrje të jahilitit. Nuk thot sfjal të pista, por e mban veten edhe duron. Si dhe kur bën gjunahe, nxiton që të bëj tëube, e të kërkoj falje. Sa autori, Allahu e mëshiroft dije. Allahu të dhëzoft në bindje ndaj ti se Elhanifie është feja Ibrahimit. Ajo është që ti të adhurosh Allahun të vetëm, duke e bërë adhurimin të pastër për të. A i urdëroj të gjithë njerëzit me këtë dhe i kryoj ata për këtë, si kurse ka thë një lartësuari. Gjendët dhe njerëzit i kam kryuar vetëm që të më adhurojnë. Edhariat 56 kur ta mësosh që Allahu të ka krijuar për të adhuruar atë, atë herë se adhurimi nuk quhet adhurim nëse nuk shoqërohet me tauhid. Ashtu si kurse namazi nuk quhet namaz nëse nuk shoqërohet me pastrimin e kërkuarit e të tahara. Dhe nëse shirku futet në adhurim, adhurimi prishet, ashtu si që prishet pastërtia nëse hynë në papastërti. Dhe nëse mësove që shirku kur futet në adhurimin e prishet të, i ja azison të gjitha veprat dhe bërë si shirkut do tjetë përjetësish në zjarë. Ata erë do të kuptohë se gjëja më rëndësishme që ke detyrë është që ta njohësh këtë qështje në mënyrë që Allah të të shpëtoj nga kjo rjetë, e cila është të bërë të shirkë Allah të gjithë për të cilin. Allah i lartësuar ka thënë. Vërtet Allahu nuk falë që të adhuruat në dikush apo diçka tjetër veç ati, për gjunahet e tjera më të vogla i a ja falë ku i të doj. E njësa që në gjështë të Dhe kjo arjet me njojen e katër regullave të cilat i ka përmendur Allah i lartësuar në librin e ti. Pra, nëse besimtari e mësoj që të uhidit nëse i hyn shqirk, a i prishet, ashtu si që prishet papastërtia nëse ndodhë ndonjë një papastërti trupore, atëher a i do të mësoj se gjëja më rëndësishme që a i ka detyr që ta mësoj është të uhidi, ashtu siç është ai në realitet. Si dhe të mësoj shirkun ashtu siç është ai në realitet. Në mënyrë që të mos bjerë në shirk edhe ti bëhet i, i pavlerë të uhidi, feja dhe islami ti. Sepse të uhidi është feja e Allahut, a i është islami, a i është të dhëzimi prandaj, nëse bëndo një prej lojeve të shirkut, kjo fej bëhet e pavlerë. Si për shëmbull, të lutesh të vdekurve dhe, dhe të kërkosh ndim nga ta, ose të shash fen ose të shash Allahun, ose të shash të dërguar in se lëllahu e selem. Të lësh atë që ka obliguar Allahu dhe të, të bësh halal me besim atë që Allahu e ka bërë haram dhe që të njët pa tjetër në këtë fe, si që është zinaja dhe gjërat të tjera të si ajo. Pra, nësa i vjen me ndonjë një gjë për këtyre anulluesve, islamin ti do të bëhet i pavlerë. Njësoj si a i që bëndo një prej anulluese të pastërtis, si që janë lëshimi i gazrave, urinimi apo kryerja nevojës, ati ju prish pastërtia. Kështu është edhe të uhidi dhe islami ti. Nëse gjendet të ka i ndonja anulluese, ky të edhe ky islami ti prishet. Njësoj si muslimani që shanë Allahun edhe thenë edhe talet me të, a i ka bërë kufër, dhe të pendohet. Po kështu edhe a i që shanë Allahun ka bërë kufër e nëse mohon obligu e shmërin e namazit ka bërë kufër kush mohon që zinaja është haram, ka bër kufër. Kush kërkon ndihmë nga të vdekurit edhe zotohet në atë, ka bër kufër. Kështu pra, anulluesit e Islamit e prishin atë. Ashtu si kurse që anulluesit e pastërtis e bën pastërtin të pavlerë. Pra, atyre gjërave, që të qartësojnë edhe të shpjegojnë realitetin e fesë, është mësimi i këtyre regullave të cilat kanë ardhur në librin e Allahut. Pra ndaj, nëse studionë edhe mediton në to, që është të do të bëhet e koma më i qartë.